Shkodra ndezi dritat e festave. Kryetari i bashkisë Shkodër Benet Beci tha se kjo atmosferë festive do të jetë një frymëzim për ta bërë qytetin edhe më të dashur për fëmijët e të rinjt dhe kudo që zgjedh Shkodrën. Është frymëzimi më i madh për mua për ta bërë Shkodrën qytetin për fëmijët lumtur, për rinin e lumtur, për gjithë shkodranët e lumtur, po kësaj radhe dhe Shqipërinë ta kthejmë në Shkodër. Dritat na vizitoj kësaj radhe. Fëmijët e shijuan ndezjen e dritave, pemën e zbukuruar në qendër të qytetit dhe argëtimin tek lojrat. Unë sonte jam shumë e lumtur. Kjo është një festë shumë e bukur, një ndër festat më të bukura. Shkodra është vendlinja jeme, edhe ka për të me gjithmonë. Ata koncerte që ishin atë. Sa më kanë pëlqyer shumë se si e kanë dekoruar vendin me muzikë, me drita, me xhanër. Këtë vit e kanë bërë shumë më mirë se sa vitet e tjera. Sonte ishte shumë bukur se me drita, se kena po në herë Shkodrën i kështu. Me drita mush, drita gjithkohë pema, me drita lojna gjana, ishte një mrekulli. Kjo mbrëmje që mbushi sheshin për para bashkisë Shkodër krijoi atmosferë të gëzueshme edhe tek të rriturit. Çdo gjë mirë ishte. Vet mirë. Atmosfera festive shumë e bukur, ceremonia ka një ditë të fantastike. Fantastika, në Shkodër s'ka kaq kaq e bukur. Atmosfera festive, njerëzit e mlellun, që shumë rolli kena bën Shkodër, njerëzit kanë dalën shesh. Të veçlit shijuan dhe një koncert të qendrës kulturore të fëmijëve Kujtim Alia, ndërsa më pas vijuan argëtimin përgjat pedonales të mbushur me drita, ngjyra e lojra dhe një atmosferë festive që do të vijojë deri në ditët e para të janarit.